kurioze të di, ke një ritual ti si aktore para se të ngjitesh në skenë ose sidomos para një premiere? Çfarë bën përpara se të dalësh në skenë para publikut? Përgjithsisht, gjithmonë është një lloj tensioni, sepse është përgjegjësi. Fund fundit ke punuar, ke bërë prova, por përpara njerëzve që kanë ardhur për të marrë kënaqësi, sido që t'jen ato, në herë të dhimbshme, por gjithmonë të bukura. Emocionalisht, duhet t'i godasësh emocionalisht. Dhe kjo emocion të e ke ti me shumicë përpara si të fillojë shfaqja. Pak nervoze, si duket gjërat që t'japi një lloj tensioni. Po, je supersticioze për shkakun që bën një njerëz. Nuk dua t'jem fare. Jo, nuk dua t'jem fare. Fare them. Mund ta mblidh mendjen. Okej. E ke vetë në dorë gjithçka. E ke vetë në dorë. Zot më ndihmo, kaq punën time atë që kam bërë, dua të bëj kaq. Dhe në përgjithësi ka shkuar gjithmonë mirë gjërat në shkollë, që ka pasur ndonjëherë që ka pasur një problem. Në premiera jo. Mos jo. Jo, në premiera jo. Ndodhen ndonjë çfarë që mund të ketë ndonjë gjë tjetër, po është kur fillon shfaqja dhe e merr pak veten, themi ne, që mund të jetë disata, mund të kenë gjëra. Po në premier jo, kështu që na lër tani sot mos flasim për këtë. Okej, jo vetëm në premier, në shfaqje të tjera ndodh për shkakun që ka ndodhur ndonjëherë ndër vite, duke pasur parasysh gjithë eksperiencën shumë vjeçare, të harrohet një batut ose një situatë, ndodh një ngërç edhe të mos të thot partneri batutën atë moment edhe ti të presësh. Ndodh, mos ne kujtoj. Që mos i sjellim sot. Tani histori të bukura për të rrëfyer se publiku nuk është kuptuar gjëra. Në një herë tjetër pas premiere, që themi se çfarë mund të ndodhë, që se do duket sikur supersticioze sot që mos më ndodhi sot. Prandaj s'dua të tregoj. Po ndodh. Ja kor me eksperiencën në situatet e kaluara. Nga më komiket është që mund të ndodhi një gaz. Më kupton që kemi pasur me lanë Trebickën edhe që kemi qeshur dhe s'kemi mundur dot të kapim veten në skenë, ai sa lan ditalli thoshte tani bëm mjaft qeshet, flisni tani se kemi ardhur për shfaqje. Më kupton për shfaqje. Kështu që ka edhe kështu çuditërsh, ka edhe një të ndodh nganjëherë një blackout që është i tmerrshëm, do të thonë deri tani. Kaq. Po ndodh. Ndodhin gjëra. Ndodhin dhe teknike, për shembull një gjë në dekor ose që mund të lagesh ose ku diun se çfarë. Ka incidente të tilla ka, por janë të menaxhueshme, nuk kuptohen. Po. E aktorit është që të mos e humbasta atë moment atë. Janë të menaxhueshme sepse eksperjenca bën punën e vet që të bëhet ajo skenë si o bori jote, si pastaj edhe me as. Jote, po, kështu që ndihesh i sigurt edhe improvizon, le të themi, ëh, improvizimi është një element i rëndësishëm i aktorit në situata të tilla. Ka një çuditshme ndodh një bashk punim, s'është fjala e dur, me spektatorin që janë shumë mirë kuptues edhe në momentet kur mund të të kuptojnë ndonjë gjë. Janë të jashtëzakonshëm, do të thonë, mund të ndodhi një gjë që është lapsus, ta zëm, dhe mund të duart rokasi për të thënë atë kurajun që s'është asgjë. Është e vërtetë. Është shumë e bukur kjo gjëja. Është e vërtetë. Domethënë kam qenë prezent kur ka ndodhur unë bashkë me të tjerë duke duart rokitur, sepse është shumë e rëndësishme, sigurisht aq më tepër që ti vlerëson aktorin, edhe ajo është një gjë aq e parëndësishme në raport me vlerën edhe me kontributin që ka ai aktor, kështu që kjo është bukuria e teatrit që e veçojnë aktorët e teatrit nga filmi, që jenë në një frymarrje, në një tonus mes roleve.